değerli basın mensupları, Sayın Başkan'a ve heyete, Türkiye'de 15 Temmuz 2016'da bir askeri darbe teşebbüsü gerçekleştiren Fethullahçı terör örgütünün faaliyetlerinden de bahsettim. Tande ndëruar gazetar përfaqësues të medjave gjatë takimit që patëm me zotin kryetar, un i fola edhe për aktivitetin e organizatës terroriste Fethullahiste Feto, e cila ndërmori tentativën e grusht për grushtetin në vendin tonë në 15 korrik të vitit 2016. Fethullahçı terör örgütü Feto birçok Balkan ülkesinde olduğu gibi Arnavutluk'ta da bazı mevcudiyetlere sahip. Ashtu si në vendet ndryshme të Ballkanit, kjo organizatë terroriste është prezente edhe në Shqipëri. Bu FETÖ terör örgütü Türkiye Büyük Millet Meclisimizi toplantı halindeyken uçaklarla bombalamaktan çekinmeyen, kaçınmayan bir örgüttür. Kjo organizatë pra FETÖ është një organizatë që nuk kurseu, që shkoi deri aty sa të bombardoi edhe parlamentin e Turqisë që ishte në mbledhje në seancë plenare. Türkiye'de bu FETÖ terör örgütü büyük ölçüde tasfiye edilmiştir. Në Turqi, kjo organizat FETÖ është likuiduar, eliminuar në mas të madhe të konsiderueshme. Ancak uluslararası nitelikteki bu örgütün tek hedefi Türkiye değildir. Por, nuk është vetëm Turqia objektivi i kësaj të organizate terroriste tinëzare e nivelit ndërkombëtar. Bu Fethullahçı terör örgütü gizli emellerini, amaçlarını eğitim faaliyeti gibi, sağlık hizmeti gibi, bazı dernekler gibi, medya çalışmaları gibi masum maskelerin arkasına gizleyerek yürütmektedir. Por kjo organizat, kjo grup terrorist për të realizuar qëllimet, objektivat e veta, e maskon aktivitetin me, për shembull, institucione arsimore, në shëndetësi, në media, apo edhe me shoqata dhe fondacione të ndryshme. Faaliyet gösterdiği bütün ülkeler bakımından da bir güvenlik tehdidi oluşturmaktadır. Dhe të gjitha vendet ku ajo vepron është aktive, përbën një rrezik për sigurinë e atyre vendeve. FETÖ örgütünün iki ülke arasındaki ilişkileri zehirlemesine asla izin vermeyeceğimizi belirtmek isterim. Por dua të them këtë që nuk do të lejojmë kurrë në kurrës që kjo organizatë terroriste të helmojë marrëdhëniet midis dy vendeve tona.